Atë me no ti, atë me no ti, o bish, që bë mu për lolo. Bishe, unë kam, pa ja, shu ka bë tën jetën me mu, a shu ka bë tën jetën me mu. Gjithmonë ka bërë për lolo. Po, i pa shu ka bë se ka qef të bëj ashtu, edhe unë nuk i kam thënë gjë, pse ke inati? Po pse më valla nuk i ai Pse ke inat? E kam shokë, e kam horë, kam fletë e shtëpia Klevjes, kam fletë me krevat me Klevjen, o bish, jo i herë, po këna fletë shumë. E kam shok. Edhe ja shu e ka karakterin, o bish. Shu su qove me rastin e Vlorës, kurse ti mu më ke gacmu, më ke shaj, më ke bërë, s'kam thënë gjë. Kam hap rrugë. Edhe ty që s'njoh fare, kam hap rrugë, jo me Klevjen që e kam shok. Që i kam hap rrugë. Normal që i kam hap rrugë, se kam net të kam hap. Edhe po flet. I ka pra çao me që na ke blloku zonën. A ke blloku ti zonën ë? Po jo, unë s'ta kam blloku o shoku, si do ta bllokoj zonën? A do një lojë? Gjej sekond, jo, thjesht e kupton po diskutojmë. Gjej sekond. Ora do një lojë, le diskutimi. Mua beti qëndron këtu. Mua po beti qëndron këtu. Tani dhe me ty, a kupton? Ke bënë po, gjë ta kam jam sa marr kam ik zë merren në jam unë. Am ke pa mu, asnjë nuk i servelis, ma asnjë sy. Po bish, as unë nuk e kam servelis, unë e kam shok atë o bish, kam net po, vite me të. Me atë e kam bë karrierën unë. Fillimet tona që kena nis. Me atë ne të dy kena çpik live, o bish. Edhe unë me atë, ai për herë, po ti shohësh dhe videot para 7-8 vjetësh, Po i njëjti Klevi është. Çfarë ku bën? Po më lënë marr Klevi se mua po them. Po pra, po jo më të Klevin përmende ti. Unë kam vetëm tani, pse nuk ma qëndrim? Toleroj. Nuk ma qëndrim, se nesër mas nesër. Çfarë problemi ke pse e toleroj unë atë? E, me taku një nga ishkut ka takuar i me rojsh rojsh, se ka marrë ditë shititje me thon, ora vlla, ky mund të jetë varikajin shumë, po i gjë e ka, e marrin çik seriozitet. Ti ke qi rob do vlla, je bosi tabel shitje. Po jo në këtu në TikTok tabel shitje bëhesh o vlla im. Po s'do ta po more me TikTok se ç'a preti ti jesh. Po jo më vlla do ta marr një çik robja kupton një çik burrni një çik fshamon. Po ti pse se marr çik burrnin ti? Ç'a po del bën? Po ti me ka po futem Po ti pse del ashtu të tjerë live e fut bythën e po më hy kari po më hy po pse bën. Jo, po më hy kari. Po takon bësh ti ashtu me 12 vjet burr. A imitime, po mos e bë se nuk takon. Edhe ti ishin në Itali, po doje me bë kështu, po s'hec. Jo, s'e imitoj bish, unë për herë kam bë ashtu, për herë kam bë. njerëz në rrugë zemra, ti s'mund të të me njerëz. Tani do bëjmë në i loj, nuk kam ardh o vlla. Unë jam rrugë afu. O vlla, nuk kam ardh o bish. Ngjoj se. Këtu qofse çka puna, i nxjerr thikën, ja fus në Po mi më bishe ti s'ke kalamaja bishe se rrugë kanë, dhe mos kisha po, kalamaja kisha shirë mua bish. Ti me pa desh kishe po. Kam dy kalamaj me rritë burr. Ti rris kalamajt edhe pastaj do filloj dhe unë të bëj të fortë. Lene ma kalamaj, kalamaj gjeri si fikim. Po kesh kalamaj edhe ti. Po kalamaj kishe po ti që ke po fikim, kam dy kalamaj të vegjël. Po kush e kishe të na, çka ke bo, çka ke bo. Çka ke bo ti? Çka ke bo ti? Ti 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 çka ke bo? Mos mahem për gangster o shoku im. Jo jo, kush ke pas dëna? Po jam i fortë. Po nuk jam gangster, nuk mahem për një gangster, s'jam majt ndonjëherë për për Ore, kush ke kush ke kush ke pas dënarën, çka ke bo? Çka kam bo, çka s'kam bo? Po çka ke bo më si Po si që pa pse do t'i tregoj live, hajde në privat dhe t'i tregoj. E, ik na mërë ca birra. Po, më rrotari, po. Po bishe tani ti ki unë se ti do me u kap me u bo, unë nuk kam qef po jo, kape me njerëz. As me u zi, as me u shajt me asnjë. Qive, A kupton, i ka bishe të rujtë zoti se du t'i shmangem këtyre gjëra. E, po ka ra fare audienca. Rëp 4000 veta i kam edhe i kam të mirë. I ka qa. Po jo më bishe jo, ose o vlla, ti, o vlla ti e ke zgjedh ka tjetër, po se ti rri rrugëve zemra vlla, ti ke bë burg gjon aty s'ta kari. Mu ma kari me shku në burg më fare, mos po them në gjë o vlla. Ore mirë, o vlla. Këtu s'ta bishe ke pjesa. O vlla im, gjej sekond. Ti ke bë 12 vjet burg. O vlla, gjej sekond. Po jo më ti tregoj unë ja dy, o vlla ti tregoj unë ja dy tre arsye. O bishe unë kam plakun e smur. Plakën e smur. O vlla, dakord. Kupton, ti ke në rregull o zemra, ke plakun e plakën e smur. Ti s'mundesh me bo gjo, a kupton se ke kalamajt dhe s'do me rreziku me ra n'burg se. Po kush kishe kalamaj çka ke bo vlla? Po nënë motër. Ki mor birra. Po mirë, mirë më ka marr birra, si thosh. Po pra. A jam rregull, a u knaqe. A ke po qenë internet? Hajde më takoje nga afër edhe më shef, a të marr birra, a s'të marr birra. Po ça me taku me vlla? Po më hajde më tako. Po ti rond kisha s'takova. Po pse s'erdhe? Me më taku. Po ça më armë mër vlla? Po hajde më takoje nga afër edhe shif në afër. Unë nuk jam një gangster TikTok. Tu një që jam taku përveç përveç atij Laçanit. O vlla, më tako, më tako nga afër edhe më shef, a t'i blej birrat apo nuk t'i blej. Po s'ta kam mush kokën, po s'ta kam mush gojën glok thuj. Po jo, mos kam se më ta mush gojën glok. Po hajde më shif nga afër, rob nuk njihen TikTok. E disa njerëz kam njohur në TikTok që kanë qenë ndryshe nga po TikTok. Do të bëj edhe një pyetje. Unë këtu jam te punë. Unë këtu jam punë bishe. Je i vetmi njeri, je i vetmi njeri. Më fal, përgjigje o vlla se më pyete. O vlla, unë hy këtu, bëj një lek, fitoj një lek, e kam edhe si punë. Argëtoj dhe njerëz. Ha buk thuj, ha buk me këtë punë. Po, ha buk me këtë. Ne se kam si punë, po, ha buk. E kam punë, jo e kam, e kam punë. Po. Lokal. Tavern, jo lokal, kam hap tavern. Kisha bar restorant. Po qa tavernë më lale, ti ki marrë Kalova në tjetër sistem, kam hap tavernën, gjithë në restorante ke. Pa pi, je i vetmi. Hajde, do ne lojë të digjenerojnë parfum, hape lojën. Je, je i vetmi njeri që ke marrë, ke marrë fund TikTok. Hajde, hajde, kush ka marrë fund? Ali pse? Ali pse? Se ti o vllam gjysmë. Fal meje bëj famë se s'ka njoh Ti o shoku, nuk jap asgjë me 20000 veta live. Merre në telefon, më falenderoshe. Më falenderoshe në telefon, je më i miri. Hape lojën këtu, më mbo kam kam. Hape lojën këtu. Hape, hape, hape lojën, leje. Do ta them një gjë, do ta përmend. Hape lojën dhe pastaj më. Një sekond, do ta hap lojën unë. Do ta them një gjë. Ja qifsha robt i vdekshin ça kanë për zemër, a kupton? Ta pranojmë realitetin si është. I vdekt familja e Farafisin, qoftë njëri në TikTok që ka majt audiencë 3 vjet on top gjithmonë, ja qifsha motrën tjetër qoftë se s'jam i vetmi unë. Kam dalë nga po burgu, kam dalë nga burgu, ke thonë, jo para se me, me dalë nga burgu në Francë, ke thonë kur dalësh nga burgu do marrësh fund. I garash në burg Shqipëri, dola nga burgu, do marrësh një muaj the audiencën. O vllai, e ma, bravo. E kam adresë të re këtë unë zemër, është adresë e re kjo. Hape lojën, më bë kam kam parfuma. Hape të shqysu matricën. Unë i fus karin gjithë, për TikTok i rras karin. Hajde, të tregoj unë ti të futesh karin. Qoftë si je burr, qoftë si je burr, a kupton? E, ta lojën aty. Do ta bëjmë lojën, qoftë hup do thush po vlla jam servili TikTokut, tre herë. Po ti, do thush në kom. Hupi, a kupton do ti, e, ti ke për tën tre herë. I kërkoj falje tën kosovarëve. Jo, kosovar, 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 i kam pa blok, kosovar, kosovar me zemër, Mirë. me zemër shqiptare, ti ke për tën kështu. Okej, ti ke për tën kështu. Është i vetëm, i vetmi komb në botë, a kupton se ka dorëzu atdheun e vet. Shqiptari Nuk ka nevojë me luftu. Se bëna shaka për gjok. Gjok këtu. Ti ke për të mirë mirë. Një mirë. A është bëna shaka o ti shoh. Vriten me fëmijë, me burra, me pleqë, sa lëshon tokën. Tani shqiptari ta lëshon, s'ke nevojë me bë luftë, vetëm jepi lek. Kosovarët i duhen, për këtë pjesë i du. Nuk du spiunat, bëllshimat. Bëllshimat nuk i du dhe ata që mojnë alo milicia. Mirë, mirë. Tani në gjokë këtu. Ti në qoftë se humb do thush... Mirë, ti ke për thonë, ti ke për thonë, tre lojsh, parfuma. Ti ke për thonë, kozak. Ku kam lidhje unë me ty, më dha. Tre herë. Po, po, serios. Jo, jo. O, i shama që se ma dënimi. Unë i kërkoj falje Kosovar me që e the, kush është prek nga Kosovar? Po, kemi kërku falje Kosovarëve, unë kam kërku falje, se falje, falje Kosovarëve, pis! Hape. Myte një çuna. Hape loj tamam, është hape loj bësim është me gjik shumë. Hajde, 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 loj tamam, çuna, vetëm like, vetëm like, vetëm like. Jena 10.000 veta live. 10.000 10.000 veta live fire. 10.000 like, po. E çuna tre herë kam thënë jam servili i vetëm like, vetëm like, vetëm. Hajde çuna se të japim super dënim. Herë dysh. Tani tash ta marrim lojën sy më me ty unë. Po ika re më sy, unë ti ika, ti vetë ma çove. Po pra. Serdha, s'du fam, kam fam sa du. Po uma unë do dal nga live, do t'i kaloj 13000 veta ne. Hajde, po, hajde, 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 hajde. Hajde çuna kam me kërku falje tan kosovarëve. Kush është shqiptar i Kosovës kam me kërku falje në gjunjë. Jo, jo, unë e kërkoj, unë prapë do e kërkoj. Unë prapë do e kërkoj, si uma si fitova do të kërkoj falje. Ja, ja, ja. E kërkoj falje, unë prapë. Pa Se mu mjeki Kosovar, unë takojnë Kosovar. O kar, me të pa Kosovar ty na për rob ty gjynë shpulla, bla Mu nuk ka pjellë motra që më gjun shpulla. Gjove. A more vesh. Kurse mu më takojnë çojnë dorë. Vesh me ardhë bëni foto se më gjyt ku shpulla s'ka. Kosovar, motra, ja, shqiptarët në rëpë të tjerë, kushdo qoftë. Çojnë dorën, a kupton? The një pa blok, je realisti TikToku. Po, se po, s'ta ka i realist, prasni nuk shitesh për gifte, edhe si i del në krah gjakut shqiptar. Edhe tek çojnë dorën kështu, tjeta jo të thënë të rrit zoti familjen. A kupton? Jo si ti qyre më O bishe, e, nuk quhet e bishe, gjoj sekond. Qyre më thënë ti servili si servilisët Klevjës, kapet për Klevjen për fame. Po, më bir, unë Klevjen e kam shok, Klevjen, me Klevjen e kena nis çdo gjë, o bish. Po, Kur pra, kena si si bone bashi. live, po, Si si rob të bashi. shi. Si si Në, në, bashi. motra. A Po, qa qa po. qa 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 Kur qa. kam qenë unë me Klevjen, ti s'ke ekzistu, o bish. Po mirë se kam ekzistuar, se kam ditë që në rrjetet sociale, se unë kam qenë njëri me na për burgj o vlla, unë s'di Ti që ke unë bë kështu fam, me gazina. ti ke bë fam anës TikTokut. Mos të ishe Ja, TikToku la, ti. la, unë njifem para teje, unë njifem Unë kam bë televizor. fam në Instagram. Unë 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 njifem kam bë televizor fam në se më kam Instagram, nuk kam bë fam TikTok. Mos më ngatro mu me veten. I am live TikTok famous number one Albania. You are so beautiful, I like you. Unë kisha pillin në shpërthen gjinat e karit. Hajde çuna gjë E ka bashkë. kështu fare me pa dur ky më dha, më rap shtëpi. Çau u bënë Çuna, kështu ti gjë ke qenë bashkë, çun po, serioze valla. A Çau është po bënë ke kështu? diferencën o plak? Çau Sa bënë dun- kështu? Shi sa dun njerëzit ty, a është sa dun ty sa Po dun. ç'lidhje ka Je- njerëzit, më je kanë. djalë servil, o Ai zemra. sa më duan më njerëzit, më kanë dhënë E. 5 milion euro. 5 milion. 97%. Kam gojën me fol për njerëzit, po ti qa karin ke marrë? Tek familja, po nuk i kam hek breket, me nxjerr birën e byll. Unë qofsha djali më robqim se ekziston gjithë republikat e botës. Si Qofse e? ti ke 5 milion euro. Mi kanë Gjyri me gjujt tash, dokumenta. no bishe. Mi kanë gjujt, mi kanë gjujt. A, thosha the kam 5 milion. Pa ne Por po mi të thom. kanë gjujt tash. e, Muhabeti budall. qëndro këtu. Muhabeti qëndro këtu shoku. Ti je djalë, jo ti, po 97% tiktokerëve janë për t'ju qi motrën pillë. Pse? Po na vidhe toka, pse ju se leverdis juve, se keni një shok që kam një me Diramën, pse ti dalun kundra Diramës, foli unë, se më marrë një telefon, thot hajre, thot. Do me ta Bishe, unë kam me qenë nesër fizikisht atje, bi. Shoku, qini Hajde motrën, ti. kush është Tirama? Ja qi motrën, na kalon familjet shqipës, po bëjmë pikë hajr, ka Ciao, jo, jo, 13 se vjet të në shtet. shajti mu ky, se ky tha, nuk Ka po them për 3-14 vjet në Tha, shtet, nuk i po ka them qi për motrën, ty. i ka lënë shqiptar pa bukë. Zhojni mirë ju kopila që thoni ciao, se Yes, tha ky but nuk I'm po them every për day here. I'm sorry. Mua E, viva Saki. Ore Si, çaj, mua. jo, jo. Si, mua viva Tha mu, Saki. më sha mua se s'ka I lut am më. every day here. Yes, and me, I live here. I live Oh, here. fire. My house is here, Santa Maria. Ej, për Si, javë but, but ke I have aty. 15,000 people. I am live. I because they come in here. Nuk, po nuk shajti mos e tha, s'po them për Si, si, ty. jo, mucho. Për meni, rrotkari, Po, çaj no, ty. Qen, qen. Shajti mu, se sa karmë më shajti mu. Na çave karin. Për javë ke aty, ore, do vi aty në Spanjë. Po s'vjet do ti këtu o plak, në një që ka shajt mu, të vjen Barcelona do ta shofe. Po jo, ta Aty ku je shohim, ma këtu, vi as vi. Okej, për kokë familjes, po që e tolerant, hajde. Ja, Unë ta me ty shohim. nuk shaj, a kupton të kam thënë nuk shaj, po me të pa përpara unë bim, vdek familje, të thon drejtën. Unë nuk pres Po mirë, pres, unë nuk po them po që nëse më pres shef për javë aty, çka ke për të bë? Okej, hajde ti, po që po lëshun, është njoni këtu, një që të ka shëtit me makinë, mëse përnem që makine, që rri këtu, shipa të të more për sipër. Më tako, më tako në pakën, pakën, një 2-3 herë më ka taku që ka marrë këtë herën e fundit to. Vjet tek pull në kam, ai që të ka marrë me atë makinën në Ranë në Shqipëri. E di në që kokë kam unë. Te ai do vi unë. Po pra hajde ka i ti, ta gjej mundësi me të raun, po s'kam raun vdek familja, edhe në sytë ati. Se një që më ka shajt mua plako, sa do, a kupton, kam respekt për atë, nuk mund e marr një që kam unë probleme, mama i tavolinë, se unë kam Po mirë, probleme. ma ja do të vi unë aty. Ai ka ashtu. respekt më shumë për mua se sa për Okej, ty. jo do të vi vetëm unë ty. Hajde pra, Ja shifa të vi as vi. hajde, për kokë familjes saj, më vdek Ja. familja, po ta thom. Po, po ta shohim, atë vi as Nuk kam vi. e të ardhur aty ku je, vdek familja. Se s'erdhe në Gjermani, se s'erdhe në Gjermani. Po hyna mund, ku pse do të rri? O lala, ti çaj Gjermania, Gjermania është Se s'erdhe në Itali. Nuk ju ha kari aty më kupton, a kërkon azil, a ças kërkon. Se s'erdhe në Itali, se s'erdhe në Gjermani, O, a the Lale, dali ti- njëri në Europë. Fjalët e A tua lele janë me këto. qasë Itali se doli dita aty, si le ken në live hap i ke direkt me vrapë. Jo, Dole jo. mos habe E mo live. dita në Roma. Dole, dole atje edhe kam një qenë. ditë të pak kështu. Gjë. Se s'erdhe në Ah, Gjermani kështu, te pa, koncerti. e, e, e. Se s'erdhe. A Je je ka Kosovë, gangster. se si je ti, Se nuk s'erdhe. je ti. Se s'erdhe. Po kosa. Se s'erdhe. Koha. Se nuk erdhe pra ja, qa bë koci gangster? Koha Qin e ke ka tregu kap ti, vetë. qa ke bë Koha ti? ka tregu vetë. Qa ke bë? Unë e di, o Se si bisha, kap- unë e di që Se ti kap njerëzit që ke probleme ti. Me që e Po ka të që... ty çka kapun çka s'kapun, Po unë kam lënë të duhet ti, 96. po unë do Ti ku unë i ke vi lënë jo të 96? Spanjë, po ku të më çohet kari Ti ku i mi, ke lënë unë të vi në 96? Spanjë Ku dhe i ke vi të lënë të bole shura 96? s'ka Ti ku i pill ke motre lënë me të mpa me 96? sy. O, plak, Pill motre me unë mpa me sy vin, s'ka. Em rrafin, unë i kthehem, Pill unë nuk motre i me thom mpa fal. me sy s'ka. Unë si thom Vi fal. nesër në Unë nuk Spanjë. i thom njeriu Te mo të fal, bole a kupton? shulat e A Spanjës. mora vesh, E unë s'ka i bi. pill motre me Unë i mpa bi, me e sy. gara sallave Angjove, keti. se ja E shi sallave motre keti, gjuj vet. o- Vite o, mo koqe. gangsterat aty në Spanjë, pas s'ka pill zero motre me mpa hegër, me sy. ti Qa pas të thon zero tjerë? hegër, Ku ti ti të bë më presion rrosh, tjerë? po me O zero buton. hegër ti. Unë po të rri urt, po të fal Hajde, tamam. pra, hajde, Po të rri urt. hajde. Të vi nesër, a del. A ke bë? A del, të vi nesër. Bë besë vjen. Po më vdek çuni, a del. Hajde. Hajde. Marrin fusin, Hajde. fusin te binza ku lidhin qenin e rrot kari, po rri urt mos bë si gangster. Rri urt, po na rri kari. Te ke llavët i po E di unë sa gangster je ti. Të vi Po, atje, e më ha karin, ti edhe në tjetër. Isha tu nejt urt. Bishe, isha tu nejt urt se s'du me u kap me ty apo do të kaloj Po, në e, origjinë, se kaloj mos ti. na rruj lesh, Mos po më na po rruj dënimi, karin ti, ti po. jam Serbili. Mos bë presion. Jam Serbili. Mos bë presion. Unë po Po të treja dënimi urt. mos ta rruj Mos- lesh. Bo Qa the? dënimin. Bo dënimin. Qa dënimi është? Po dënimin. Si si kthehet në origjinë që aty. Po jo pra rrot karit, se ti do më Edhe mos ta çaj rrotën. A e ke myu, a, a më ke thënë mu, merr në telefon, kam shok, kam... Më thu mu, unë s'po Kush vi me merr provo. telefon me rrot karit, Tjerë, karit? pri qi mu, ti merr në telefon. Ore, bari Ne, ne, Tyre bo do më mu. shkujt mua ja për Unë lojë. un, thash, do vi në Spanjë për qef, po jo me të bo ty kashirlik. A Edhe kupton? unë po të thom, nuk të pres për qef, nuk të pres mbes. O vlla, unë nuk po them do të vi ty Nuk do të bëj si pres. pjellësome, unë s'thash. Jo, jo, nuk nuk të e bëj pres atë për punë. qef. Thash, Unë do po ta vi në thom, Spanjë për unë qef. Po të thom, hajde takona, bëjmë show. Edhe pastaj me të prem mbes. Po jo, mërti, më mirë që ma thu, faleminderit që ma the, unë s'vi Po të takoj fare, po në Spanjë Me unë që vi. jam shaj në TikTok, po jo tha, mu takova. Po pritje se ke tre lojsh bisha, pritje. Jo, jo, tek loje kish. Tre lojsh më vdek familja, të kam thënë që në fillim. rë. A se do me morë audiencë kësi, i kapi një 7 10.000 veta i kam. unë. Do mbyllësh live-in e kena lon. Jo, live-in jo, Jo, do jo, them kena jam lon, mos servili ta çaj TikTokut. Ai se Vlla, unë jam live. jo, jo, dënimin, ti do i kërkosh falje kosovarëve, unë do them jam servili TikTokut. Okej, unë Ta ti Kosovar kar. ja kërkoj si ju pas si fitova. Jo, jo, ti jo do ta Ja, ja, kërkosh ja, kërkoj siç them unë, jo siç do ti. Kosovar si janë me gjak Jo, jo, kosovar, do- me do zemër ta them unë se si do ta unë i kërkosh qi falje. motrën mbill, Kosovar si janë tamam se kanë gjak shqiptari. Do ta me them zemër- unë se si me do ta zemër kërkosh shqiptari, falje. Unë ulem këtu ju kërkoj falje në gjuj. A Do ta, kupton? jo, jo, do ta Ah, them unë se si do ta ah, kërkosh falje. unë Shkesi. burrat patriotët Hajde i çuna du, herë dyshe, që po janë jena me bole 10.000 tamam, veta me live. Bole shqiptari, 10.000 veta jo, live. Sa se mojnë Myteni. policin, alo milicia, e si janë si shihen mbyll. E, C, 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 Po unë me 10.000 lojën veta. tash do marrësh dënim do thush 3 herë jam servili Po, TikTokut, atë e po, din. po, dënimin kam për ta marrë. Po thjesht vetëm pranoj, a kupton? Unë gjithë pas vetëm like edhe share. Ta veta ke live tjerë. U kësi tu nga audienca, tash i 80 mijë se shep më për një Ja, ja, 56 20.000 kam unë tash. E, për një 56 muaj si shep më këto ti. E di Ko vetë të zim dhe pakër, budalla. Piknisht nafte. Po në çabon hynë me Klevin se kapet do të audiencë. Me mua Bisha, ka unë Klevin nuk hyna për audiencë, unë Klevin e kam shokët Po apo. për kokë Pa, pa, familjes, shishte. për këtë që pa pi. Qose nuk je servil audiencë ti, unë e O, kokë më vdek s'pokën. familja, po ku tu kam servilos në herë ty unë? Ti, pa më ke thënë për hir të audiencës, hajde fut në rregullon. a- Po i Unë mloj. po të pa jale, Ah, ke qa djali po. Për hir të audiencës, për hir të Igër, djali pa besë, më. Ti, djali po në masë, të kova sekret, një pa Po, ma besë. qa sekreti, ma. Po, i Unë pa kur besë, s'kam ma. bo, kur, unë me ty, unë të kam fut në live ty. Ani çuna Me 20.000 jeni veta. 18900 veta. Futni ke i share. Daj, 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 do çuna. Usi ke i share, çuna. çuna. Qa shtruka. Ale çuna të bashkë. Loja është e funit, ka 10 ke. Po normal se ka 10 ke, se kam i me matematikë. Një me të kërë, një me të kërë. Po bra. Ma ule Po një. ti pa mo. Shif Pa, të pa. shif mas 50 muajsh kismet. Pa, pa, me atë me një rejt. Ola, ke guapa. Qa pio i shenga me ne familje. Hajde çuna, lege dhe shenjë. Daj, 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 daj. Do ta bësh me të mbyll me live-in, ha? Jo, jo, live-in se mbyllun në bishe. Okej, e kemi tek lojte. Po u, po unë do ta mbyll unë live. Jo, jo, mos e mbyll live-in ti, as ti. Ma Jo, jo, me live. të mbyll, me të mbyll me. Jo, jo, E di jo. E di se se kap më audiencë, do të bërë. Janë 10.000 derra. Qia, rob, me këtë sonë, këtë ta mbyllën 5 mjesi ta mbyllë atë live. Jar, jo, Po, po, kam me jo. neti çik live, se kam me net, kam me të bë konkurrencë. Ka mo, nxirr denar, nxirr që dush, s'ka mo audiencë, vari kari. Bishe, denarën, sa kam nxjerr, se me nxjerr 20 k ço live. Ina tani si ta shkove sa 18.000. denarë, me Po dale. çuna, çau po ashtu, ora futet robotar. Me dal komplet familjarisht i kapsh 5000 vet, fut më shtyr surrat. Jo, familjarisht mund t'i kapësh ti 100.000. Jo, no, në moto s'kam dalë ndonjëherë me familjen, as dal ndonjëherë. As unë Ja, s'kam qi dalë ndonjëherë me motra familje. mbledhur në shoku. Po si jeton me shtëpi, ti se ke shtëpinë aty, nuk rri me shtëpi, po të rri Ka edhe ti. lidhje, po nuk i nxjerr shtëpisë unë në Po, pisha. S'do mi po pa as unë si kam nxjerr shtëpisë. bro. Unë s'do mi pa vjera e shtëpisë. Del plaka ime me rëp shtëpi, mërzitet e kap thikën e gjum thik. Po plaka A është ime nuk provaga, nuk jo, ka hyrë s'mush është live TikTok koksiane. o bishe. A është Plaka koksiane ime ka dalë një ime, foto kap me thikën mua. ajo e vret njerëz pastaj. Po s'ka nevojë me kap me kap Hajde, thikën çuna, plaka vetëm jote, ajo plaka është. jote duhet kapi në i beb me rrit vllai, me rrit nipa e mbesa, jo me kap Po thikën. jo, jo, me po pa ne po them, unë nuk e përzim. Sepse me i thëm plakës me kap thikën bishe. Plaka duhet me kap, tashi, me maja kap dënime, kalamajt, me i rrit e me i gëzu, se plaka me kap thikën me shku në burg, o vllai. Hajde Plaka tashi. ime, me shku plaka ime në burg, më vdek motra unë vras veten. Me mik mu plaka në burg për kokë denarës ja fusi plum në gojë, për veç nga inati që mund të vi, me rëp shtëpi. Plum Mirë, okej, për okej. kokë. Plaku po, le të shkoj, s'ka problem, se o mash. Po femra nuk duhet më shku në burg vëlla. E, si vjen bota thot rëmullak thot njoni. Tani ta maj dënimin unë bishe. Edhe ik se do thush ti rri për famë të mua bish. Nuk Qa duhet. për famë ti e zgjatë kot, kishim tek loje, kena tre lojë the. Jo, jo, tre lojsh, do them. Po direkt lena dënimin. mor burrë, leni mor. Na, po e maj dënimin bish. Unë Dakor. shkuta me Kastile, a kupton se unë i kam për natë ka Bish, ori pash, nuk jam xheloz më vlla. O bish, Që me boz, xheloz, Gjej si e, po s'ke sekond, ç'a bën. se ti je çun që a kupton, s'besoj që nuk ta hedh poshtë i gjë që ta ka bë kush. Se ke bë burgë, nuk je edhe aq ashtu si bën aty në TikTok Ah. apo se. O vlla, atë kam fut në për live, atë kam respektu kur ke qenë në burg. Po pa qa, po inter- ti po ti më ke dhënë famë, unë jam një njerëz gjithë jetën. Ama se s'po tallem, po të pyes Ti seriozisht. pa më ke ngrit mua vlla, unë fillim nga ty unë njofta. Po jo mos se ti u ngritën nga gjërat e tuaja, po unë të kam fut live, të kam respektu. Po si më i ke shirë, të kam respektu më Po shumë. ka, të kam çu live me 50.000 vetë ju rrotkari. Ama men kur të fusja live me 20.000 vetë atëherë ku kisha problemin. Po i me herë më ke TikTok. fut Martin Çokun që për punë Martin Çokut Po pra, atë 20.000 vetë futan. kishe. Po, atë Po t'ka futan. fut me 50. Po. Ta kam kthy. Se i qive Po motrën mi pra, pjeta, po. po ç'lidhje kam unë për audiencë, unë për herë të kam respektu ty e shoku. Nuk i respektu se ke pas interes. Po ç'a interesi më kam pas te ty ti në burgun me 10.000 Po ke veta pas lart, o ç'a bish. interesi kam unë te ty o shoku. O qa pidhja Tan- qa ja. Po bishe, O, gjë. hola. Po amore. Hello. Selam. Ta hung qa pidhje, qa pidhje, thuj tash i O tre vllai, herë. ta maj dënimin unë edhe vazhdo aneti. Thuj tre Jam herë servili tashi. TikTokut, jam servili TikTokut, jam servili TikTokut. E Jam ti rregull. me rob shtëpie, po Ik ti vazhdo. s'e bën. Ik vazhdo andej natën A gjo, vlla. tash Kaloni do ta këtej kemi- o çuna se kam me ju tregu i gjë të fortë. E, tash do ta bëjmë kështu tek loj, po unë do millsh live. Jo, jo, ika, ika, çao, se nuk du A, më bra. audiencë nga ty. Çao, çao, çao. Po, ika re se s'kam nevojë unë me as, nuk du të shahem më unë, bish, kur jam sha unë, ti nuk e ke pas ditë qa është me u sharë. A kupton, rri aty, thoshte qa është të bë ky, më shifsha atyre. A kupton, me Klevio, thot. Me Klevio në bishe, ju e dini tipi, qa tipi ka Klevio. Tani, bishe, unë nuk du të- me Klevio, ashtu ka bo Klevio, për herë, bish. Unë nuk du të mërzitet edhe se as me u zi kurrë më me Klevion. Edhe sikur të më shaj Klevio, nuk e shaj. As nuk i them asgjë. A kupton? Po kështu që ky edhe ai më edhe fire për më mshaj, s'merrem më burr, nuk du fare më o bish. Kam punë tjera, kam halle tjera, kam vizione tjera në tru. Nuk du më probleme, se nga ato probleme kam mësu dome, bablo. Kam mësu dome ekonomik, dome në shtëpi, kalamaj, kam dy kalamaj e burr, kam të vet mileti, të vet tritolin të shtëpia bish. Të ve fusin plumat në makina me kalamaj me shatjesh, me ja bë kujt borxh. Nuk du më pi birra o kozak. Nuk du më bishe se jam lodh me këto gjëra, rob. Du me ndryshu i herë. Birra do pi, unë do i shi motrën, a kur të pi birra është tjetër histori. Po kur t'jem me trut mia nuk du të gaboj. Kur jam tap madhe në birra, nuk di unë qa bëj këtu. A kupton, dal nga binarët, më duket vetja kriminal. Po kështu kur jam i qetë me trut mia nuk gaboj herë. Po pa trut mia nuk di ç'a mund bëhem. Bëhem kriminal kur pi. Po kur jam me trut mia menoj shumë gjëra se kam barrë në shtëpi. A kupton dhe ma 20 veta, kurse Fire nuk ka përgjegjësi. A kupton Fire i ka ne gjatë 12 vjet në burg. A kupton kurse un kam përgjegjësi të shtëpia bish. Kam kalamaj, kam plakën, kam dy çuna, kam grun, kam plakun e smur, kam plakën e smur, kam motrën me dy goca, kam shumë gjëra unë, a kupton? Se po ta kisha dhe unë plakun tamam, a kupton, nuk është se do ta rruja karin, se e kam një. Kurse unë jam burri i shtëpisë, po tani, me shku në burg, më vje keq për familjen, se për veten time nuk e kisha rrujt karin, rëp. Për veten time kari s'ma, ata që më njohin e din. Po veç për familjen time më vjen keq, rëp. A kupton, më dhimbsen shumë, rëp, se kanë vujtën jetën e kështu gjënash. Edhe për këtë arsye më vjen keq familja. A kupton? Po qënë atje pasaj, po më bë gangster, po më rëp shtëpi të terrorizoj Tiranën o bish, të bëj të dridhen njerëz me emër, më vdekt motra, të më kenë të merr. Ka bërë, ka pi karikator, futja dy tre vetave, edhe normal që bëj emër. A kupton? Normal që të kanë frikë krejt. Si ta diun që jam me burgin përjetshëm. A kupton? Po qi herë më pi edhe burr, kam gjona me hupë, bish, kam familje, kam gjona, janë do të jem unë këtu, po mos t'isha unë, merr fund tan familja ime.